E kemi prit këtë ditë, dhe më thonë që vim këtë nivel, besoj që do japim maksimumin, jam shumë optimist, shoh edhe optimizëm të vajzat, shoh dëshirë, shoh grintë, sepse është momenti i duhur që ne të vazhdojmë të qëndrojmë në Ligën B, sepse besoj që e kemi merituar me rezultate edhe me lojë edhe besoj që jemi të denjë për të vazhduar në Ligën B. Po tash ne kemi një fat madh se shumë vajza po na luajnë jashtë Shqipërisë, në klubet huaja, besoj që është shtu shumë kontingjenti dhe kjo është një fat sepse stërvitja është më sistematike, më rregull dhe besoj që vajzat janë të përgatitura mirë fizikisht. Kështu që shoh dëshirë të vajzat, kjo është ajo që më ngroh dhe shoh një optimizëm për t'i kalu këto dy ndeshje me sukses. Tash ne kemi studiu Qiprën, e dim kush është Qipra, besoj që ashtu na kanë studiuar ata ne dhe unë mendoj që ne duhet të luftojmë me vetveten, që mos mendojmë që është ndeshje e lehtë, se kjo është shumë e rëndësishme, po t'i japim vlerësimin që i takon dhe të bëjmë atë hapin e madh që ne kërkojmë të futbollit femër, sepse do të jetë një sukses i mirë ose i madh për futbollin e femrave që ne të vazhdojmë të jemi në ligë.